Jo, absolutisht jo. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Unë nuk e di sepse ajo është zbrazur, ajo qëndër nuk është qëndra që ne kemi përcaktuar si qëndër tjetër shtesë për karantinë. Ku do jetë qëndra? Ku do jetë qëndra? Sepse logjika është që qëndrat janë pranë pikave të kalimit. Jo, nuk ka logjika, nuk është e tillë. Në bazë të rregullores ndërkombëtare të shëndetit të vitit 2005, kjo logjik, kjo filozofi ka ndryshuar, sepse e rëndësishme është që të kapet sa më herët rasti aty ku ekziston dhe të sigurohet transporti për katës në vendin e përcaktuar. Nuk ka vende karantine në pikat kufitare në asnjë vend të botës. Kjo i përket të shkuarës. Po, po, ka, është 127-a, që është numri i urgjencës kombëtare, aty është një ekip i cili është i trajnuar, është në kontakt dhe në lidhje me ne, sepse dhe ne punojmë 24-24, me një shërbim roje 24 orë, pra strukturat e shëndetit publik janë të tilla, dhe natyrisht në përmjet këti numri sigurohet shqetësimet e qytetarve, marja e mostrës si që ka ndodhur, organizimi i transportit, çdo gjë e cila është në bazë të një zinxhiri dhe algoritmi përkatës. Absolutisht po. Po, po, absolutisht po, ato janë të informuar, ne po përpiqemi, po vazhdojmë të informojmë gjithnjë më tej në lidhje me koronavirusin, në lidhje me masat përkatëse, në lidhje me dyshimet, se si ato ne kemi bërë për kufizimin e rastit, si pas bashkimit e Europian, se jemi një vënd që pa aderojmë në BE, këshu që të gjitha këto janë elemente të cilat po plotësohen. Po. Nuk është sepse po nuk të regohet, ka një interes jarë zakonisht të madhë, që vë edhe populatën e ati asaj zone do të shqetsoj, edhe njerëzit do të shqetsoj, sepse do të ju duket pse u vendos këtu, sepse u vendos atje. Të jeni të bindur që në momenti përkatës, këtë gjithë të ta merë një vesh. Nuk mendoj se është e rëndësishme që ju ta dini se ku është, unë kini pak besim të strukturat, kini pak besim të këne, kini pak besim edhe të këmua që po flasë sot, sepse po e ndjem vetën shpesher shumë keqë të dyshuar në çdo gjë që bëjmë. Duat të them që jam shumë e sinqertë në gjitha ato që them, dhe nuk mund të flasë për gjërat cilat nuk i bëjmë.